make it better. Who investor makes us stronger than ever? Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better. Who investor makes us stronger than ever? Hour after hour, work is never over. Marsildi ka lindur në Shkodër dhe prej pak kohësh ai pasionin e vet si DJ ka filluar të shndroj edhe në një punë të mirëfillt ku përveç kënaqësi sigurisht shijon edhe emocionet që i dhuron muzika që luhen në vende të ndryshme. Ai në fakt origjinën e ka nga fjeri dhe muzikën e ka bërë pjesë të tij që në moshën 10 vjeçare ku është aktivizuar në festa të ndryshme muzikore. Ai thos se nuk do t'i ndahet kur pasionit të tij si DJ, por për më shumë zbuloni detajet e bisedës me DJ Marsildin në login. DJ Marsili, përshëndetje, sa i dashuron muzikën? 100%. Prej të 100 deri te 10 10. Do të thonë pafundësisht. Po si të lindi kjo dëshirë për të bërë DJ? Ti je DJ në perspektivë. Po, kam pas qen fëmini. Po mosha, do të thonë 7 vjeçare kam pas, do të thonë çifin a din tu, si do të thonë tu përgatitën për shtëpia gjona, kështu se s'kam pas, do të thonë mundësi s'kam pas, një atëherë mundësi me ikë me dikën se edhe mosha është, do thonë që i vogële nuk të marrin me cënimin që ti e DJ-a dina e mundesh me bo, me organizu diqa, po tesh kam tesh një vit që merem taman me këtë punë edhe prodhojmë muzike gjona. A e mbajtë mund dhe rastin e parë? Rastin e parë ka kënë të një klub të në Shkodër, biles edhe prej emocioneve më janë pas fik aparaturat. Adhin, tu bo muziken, po një butan adhin tak në lohet muzika, ban pauzë. Aparaturat ishti të tuat? Aparaturat një atë momentin e parë do thoni kam pas për një shokut që është DJ LA. Edhe një atë i kam pas do thonë që mi ka pas lanë për edhe me heka unë edhe më mësua me DJ me heka edhe më emocionet. Adine... Dhe që ndollu ju pas? Atyre, adine kontrolova shpet e shpet se adine kërkurin me të moment adine edhe me të edhe ti se emocionet janë aty në maksimum. Mirë, më thuaj pak çfarë shkollimi ke bërë ti? Unë kam kry shkollën në vjeqare të Azem Hajdari, që është në Kiras, edhe të është jam vitë tretë të Shena Zejuka. Qëfar gjuhës? Për anglisht edhe gjermanisht. Okej, cilët janë artistët shqiptarë dhe botërorë që ti dëgjon më tepër dhe që frymëzohesh ndoshta për të bërë edhe miksimet, le të themi, punimet tua, materialet tua? Atëherë për në botërorë pa vazhdoj, si më thonë, edhe për botërorë kam bo, si më thonë, është DJ Kantik, është fakt është për Turqie të i, edhe bën miksime shumë bukra për klabe. Edhe të i, dhe thonë, kam shumë kohë që një ku këshillat e tia, se bën edhe në për website e kështu atin, edhe në Instagram e kam follow, edhe një ku këshillat e tia, dhe thonë, edhe kurse për këtu në Shqipni, dhe thonë, nuk është se kone DJ përveç DJ Dalul edhe Miksej, që është. Po, nëse flasim për këngëtare, për shumë, sa i ndjekë këngëtare? Se edhe këngëtare duhet i ndjekë është normalisht për të bërë hitet e miksuara? Normal, normal. Cëtë janë këngëtare të duhet të preferuar? Ashtë janë Noizi, Lidri Vula, kena edhe stresi, ka vazhdu pak të përdu. Edhe të duhesh Noizin edhe stresin? Nuk ka, ajo kja është tjesh muzikë, se s'ka të baj, jam grup me te, jam grup me këte, ata janë gjana fëmijet, që i kena pas 7 vjeqarë. Sa i përket këngëtarëve të huaj, me famë botërore? Me famë botërore... Gjo ndonjë, apo nuk është se je shumë i dhe? Eminemi jam ma shumë të Slim Shady. A ka patur të tjerë që janë marrë me muzikë në familjen apo rrethin e të afrëmve të tu, apo ti je i pari që e fillon këtë rrugë? Atëherë, une do thonë në rastisht të në shpi, adin të që merëm, që jam pas marrë, do thonë që 7 vjeqë adin të vazhdu, babi më ka pasonë që ka pas gjithmonë qef, do thonë. Ka posë gjithë mund qefë, pa atyre s'kojnë kënë mundësit me kopë me ble një i vegëll ose diqa dhe e nuk ka mujtë. Edhe këshu që edhe unë një ditë një rrasë dhe thonë, pare se me ble pa i se di thosh, babë kam shumë qefë me bo DJ e këshu me kryu muzikë ja bani mu. Adhin qaj bani, hajdi i kumë tiranë tha dhe shkojmë t'i blejmë pa i se tha dhe vazhda. Po për zote, adhe ashtë krejt dhe thonë, merdi edhe mu, s'kishtë që dhe thonë, merdi krejt si me thonë, si bom shu. Adhin, wow, thash, adhin, okej, okay, thash, hajdi i kumë, thash. Sa kushtuan pa i si dhe tu e të para? Paisja parë që i përdori edhe tesh, jo në kanë bërë 1 milion. 1 milion. Ti, sa i përket tyre paisjeve, si e ndjen veten? Mendon se ke akoha nevoj për të përmërsuar në lidhje me këto paisje të parë, se sigurisht do të ndryshoj, nuk do të mbeten të njëjta për herë këto? Po, do thënë, gjdo paisje, do thënë, me anë të avancimit muzikës, po, njërë për njërë jam krejt, do thonë, edhe këto paisje që i kam blejt, i kam pos, do thonë, krejt me anë edhe pare shumë kosht, do thonë që du mi blejta.
Prandaj kur kam ikën në Tiranë, si më thonë, e kam pas vu fill gishtin, ja ta du me blesë që ja ta dija unë me i përdora më mirë. Se janë e ma të thjeshta për ne që jena të rinë në këtë punë. DJ Marsit, po në fakt ti nuk je me origjin nga Shkodra. Na trego pak këtë pjesë? Po, do thënë babin e kam me origjin nga Firi, po kurse mami është me prejardhje nga Prizreni, për Kosovet. Po, për sa vitesh jetoni në Shkodër? Unë kam të 17 vjetë, që jam le rrit këto. Pra, dhe më thënë ti ke lindur në Shkodër. Ke patur ndo njëherë dëshirë ndoshta për të dhënë kontributin tënë në muzikë, si DJ ndoshta edhe në qytetet tua, ku lidhesh më tepër me anë të familjes, sigurisht në Firë dhe në Prizren? Atëherë, në plan kam pas për vjetë, që më erdhi edhe doja nga Gjermania, po do thonë që jonë për Kosovë, dhe këshua dhe më tha që në qovë se përmirësoj shumë të organizojmë edhe në Kosovë me lokale. Kurse për në Firë kam koshrejt janë për hapën, si më thonë, më kuptan edhe njerën e kam në Vlonë edhe kam qefë që e i ka klub në Vlonë, edhe këshu që kam qefë të shkoj atje. Nosha verën tjetër. A mendon se muzika mund të cilë përfitime, po themi, dhe çfarë doj përfitime shë mund të cilë, duke u marrë me muzikë gjatë gjithë kohës? Atëherë, në qofë se një DJ mirë, producent i mirë, edhe në qofë se e kje edhe shoqninë e duhen, thamë që me muzika din mund të arrijet diqa. Ku e qëtë vete në të arme, për shambull, me muzikë? Si do t'jesh pas 2-3 vitesh? Se di, si me thonë, unë e kam qefë që... Do t'jesht një i panjohër si tani, apo do t'jesht një person që e ka bërë një emër? Jo, unë kam qefë me vazhdu ma shumë, dhe thonë edhe me përhap emër ma shumë, se vetëm Shkodra mund njofi një tesh, për shemë. Për shemë gjysa Shkodrës. Unë kam qefë që të vazhdoj dhe thonë për më tepër. Kam qefë me realizu një koncert të malë në Tiranë, bile se kena në plan, thamë se... Vërtet? Po, është... Me ca shokat në Tiranë, thamë se do të realizohet në është ta vitin tjetër se zbanë. Qëfar dhe koncerti mund të jetë ky? Na të regohet disa nga detajet më tepër? Atëherë, unë e këtu në Shkodër, kena edhe një grupë që janë muzikorë, që me këngëtarë të hiteve, që edhe të muzikës që preferojnë tesh, të rritë. Edhe... Këtë janë këta këngëtarë? Këngëtarët janë Sinkrea, The Drevil, Andrea, është Big Toskana, që janë në grupit tesh për tesh. Edhe po mendoni për të organizuar ndo një partia apo koncert në Tiran? Për në Tiran tesh kemi edhe shoqni tjetër që janë meren me muzika atje. Dhe sigurisht duke u bërë lidhja, pasaj i bjetë... Gjithmonë me shoqni, unë thash, në që se ke shoqni në duhun, edhe ke shumë lidhje dhe thonë mund eshme arrit gjithë qa. E nja, funksionu me shoqëri apo me talent kjo punë? Normalisht që me talent, por dhe thonë... Të dyjen nga pak. Të dyjen normal, se në qo se s'ke shusnin edhe nuk një faskush atjerë. Ti mund t'jesh bolle i talentum, po duhet mu përmovu. Po, pse do të bësh me pa tjetër një DJ, dhe më thonë? Pse mund të mos jesh një sportis, apo është vonë tani për sportis? Ashtë shumë vonë, se si që shef, por... Pse një DJ, pikërisht, një DJ? DJ, është pasion, si me thonë është me t'lejme. Kam qysh në fmini që kam qef edhe risha dhe i vogën me kufjen veç dhe. Thonë të një gjumë muzikë, është diqat që... Duke me iksuar, ndo shta. Po, është diqat që t'lej, adin nuk ke, si me i thonë, adin nuk është me shkollim, nuk kam bast. Si me thonë, në që se ti m'pyt, adin mira piano, së unë e nuk di, për shemë. Po, e kam thjesht, është pasioni që shtyn me kriju muziken me bot një miksim, për shemë. Cë e kanë qënë aktivitet e para? I mbajnë mund se për të parin fare në foljëm paga shumë, po aktivitet e para ku ti e përshirë dhe vazhdo në të përshirësh për i kaqë për ju dhe sa po bënë në fakt muzikë? Po, i tesh për i tesh dhe thonë të thjesht... Festa party? Me festa dhe party, si me thonë. Abet e Shkodrës, apo jo? Abet e Shkodrës, normal. Si mdijesh, kur tëftojnë ose kur sigurisht të bësh pjesë e këtyre festave? Dhe thonë, unë ju njëhem... Ke emocione, gjërët të tjela? Emocione, po janë të i kapak, adin se kur vazhdojnë të bëmë rame e gjërën, adin, vazhdojnë njëri të i hek emocione, se mësosh me të dhoj punet. Edhe ju njëhem shumë falenderus, edhe atyne që me pronotojnë, si me thonë, me kontaktojnë për një rame të tynën, edhe që kajnë besimin, që unë e një DJ, dhe thonë, që jam edhe i ri, mund të luj gjithë kohës, dhe thonë, aty e pa ba edhe defekte, gabime. Mirë, DJ Marsila, ke kontakte apo marrëdhënie me DJ-t e tjerë në përgjithësi, qoftë edhe nga Shkodra? Po, kam kontakte, do thënë se... Të një nga DJ-t nga Shkodra, për shembull, që mund t'i përmendim, ndoshta që janë edhe të njohur për publikun?
Po, atëherë unë kam kontakte që do thonë me Elis DJ, është DJ Edi. Do thonë këtu janë, si më thonë që... I qëndronë shpesh me ta? Që mund konsumon kafe, gjërat të tjela, në jetën e përdiqma, apo nuk është si takon shumë? Nuk është si takon shumë, po kam mërdhënje, si përshamu në përan Instagramit e këshu, po vetëm me Elis DJ kam pim kafe në iherë këshu. Si e mendonë se janë pengesat që ti do të hasësht në të ardhme, ose mund të hasësht në të ardhme në këtë fush? Ke hullumtuar në lidhje me probleme vështirësi që ka një DJ-sh? Për shemë, DJ-të tjerë që kanë, do thonë, kanë edhe vite, por kanë edhe mitësi, edhe do thonë, duhet që me thonë, të keshë edhe shoqëni që të promovojnë, se edhe shoqëni e të promovojnë ditë sotit. Pra, promovimi do tjetë i rëndësishëm për ty në të ardhme, sepse sigurisht të e ke si sfit kërësori për të promovuar dhe për të bërë i një orë. Vështirësi financiare mund të ketë për shumë për të blerë pajisje të reja, se sigurisht nuk do të qëndrosh me të njëtet pajisje. Për si me thanë është si punë, do thonë, kjo qatë mjëllë është do korësh. Se për zdo fesa, për zdo gjotë që banë, ti edhe fiton për festave. Sa më i sukses. Ashtu. Pikërisht. Çfarë mendojnë miqtë afërt në lidhje me këtë pasion tënd, në familjarët për shkak si e kanë pritur kur ti i ke thënë befas do të bëhem një DJ? Atëherë, mami ka thënë kap ju shkollës. Ecë se duhet gjë DJ-a. Ti s'ke marruar shkollë muzikë të thotë ose diçka kështu. Edhe kurse babi më ka thënë gjithmonë vazhdo, adin, okay, në çështë ke pasion e ke dëshirë, vazhdo, po mos ju ndaj edhe shkollë, se edhe shkolla duhet, paktën një diplom duhet, se për shembull do të vazhdosh edhe diçka një jetë, nuk është... Marrësh dhe grua, pastaj pa diplom nuk të merrësh grua, jo. Sa materiale ke realizuar deri tani? Ke punime të tua të cilat ti ke krijuar? Atëherë, unë deri tash që është më sukses më e thonë, kam bërë miksin e DJ Arnon edhe Killua, që kanë bërë këngën tash që është shumë e njohur te molla. Kjo mund të konsiderojmë miksimi më i bukur që ke bërë. Miksimi më i bukur që mund të kem bërë që është edhe online në YouTube, edhe që unë vetë kam marrë edhe komplimente për atyne autorëve që kanë bërë, do thonë, këtë këngë. Edhe do thonë unë jam shumë krenar kur atyne ju ka pëlqyer muzika. Si e kanë pritur ata? Çfarë të kanë thënë? Çfarë komplimentesh? Atëherë, sepse kjo është diçka pak si e ndërlikuar, sepse unë kam një shok timin që është i grupit edhe ka shumë mitësi me ta. Edhe ky jo ka pasnis videon. Edhe ata i kanë pas thonë, wow, është shumë mirë, do thonë, adin nuk e kena pas prit, si më thonë, këtë level, por është mirë, do thonë, si muzikë. Edhe ju kishte pëlqyr, kur aty në ju pëlqen, si më thonë, edhe unë jem shumë krenar, adin. Okej, flasim pak për fundjavën. Nuk duhet të pyes si është një ditë e zakonshme për ty, se sigurisht me angazhimin e shkollës është më se normale, po si është një ditë fundjavë për ty në përgjithësi? A është e lidhur edhe kjo me muzikën apo shkëputesh nga muzika në fundjavë? Atëherë, fundjavë tash adin që me që i ri duhesh me punu sa më shumë që edhe të vazhdosh të si të njihesh. Edhe fundjavë për shkak vetëm ditëve dile mund dal pinë kafe me shoqërinë. Kurse do thon prit edhe të hanë që jam deri çtunë, do thon un punoj edhe në studio, shkojmë në studio, kemi studion ton edhe punojmë, do thon marrim shkollën, marrim punën që kena, për shkak kohëra 6 mas ditës jemi lirshëm edhe vazhdojmë në studio, me bëjmë vetëm projekte të reja, miksime bëjmë. Sa orë kalon në studio duke punuar? Ato mund të shkojnë rreth 4 orë gjysë. Varet se për shembull kur don me bë një muzikë që do më hell për shembull, që do më publiku, ajo të shkon edhe me javë për shembull. A din se duhet më u thon edhe rreth edhe shoqënor, a din shoqënis më i thon, a është pak për mua hell kjo, është nice. Pra merr edhe mendime sigurisht. No. Nuk të pengon kjo punë në studio për shembull për mësimet, për shkollën? Kena kohë, si më thon, a din i lajm kohë edhe për mësimet, edhe për muzikën. Dhe pasionin, po. Ti menager. Mirë, pas muzikës, çfarë të rëmben zemrën më shumë? Do me thënë, cëtë janë hobet e tua paka shumë, përveç muzikës, duke përjashtuar atë? Po, unë në fillim kretë, kam qenë, do thënë, nga moshat, dhe 11 vjeqare, kam pas qenë me basketbolin, jam pas marrë me rreth 2 vite. Pse le basketbolin? Unë e lartë sepse kam, akoma kam probleme në këmën e majtë, të gjuni, edhe prandaj shkak i kësaj edhe doktorat më kanë thënë që mas me lujtë, ma as futbol, as një aktivitet, thjesht mund dalësh, bësh vrap ose diçadin, por të luash me basketbol ose futbol nuk mundem.
Po tani e ndjen atë nevojën për të bërë ndoshta basketboll edhe një herë për t'i rikthyer apo ka vdekur tani basketbolli, nuk ekziston më për ty? Nuk është ndonjë gjë, thjesht se do të thon nuk e kam më, si më thon, atë është nga që përkushtohem për muzikën atë. Edhe por nuk është se kam lënë, si më thon, atë doktorat nuk i dihet të ardhmës. Cilat konsideron kritikët më të mëdhenj për ty në lidhje me atë se çfarë ti bën? Kush të kritikon më tepër? Po, shoqënia i kena pak shodë, dhe thënë që janë akoma nuk kajnë, si me thonë, besim, ose ku ta dihën, adin, thojnë, palemar muzikën, që të duhet muzika. Do të bëhe shkur një DJ. Do të bëhe shkur, adin, po, thamë se... Dhe punon edhe më tepër për të bërë edhe për i natë të tyre. Kam halin për i natë, hajtë të thëmë shumë, po kam halin që avertetoj aty në që une jam gjendet, qkoj diri këtë që kam dëshirun edhe kam under, edhe duhet të realizoj këtë gjë. Më shumë dëshiron muzikën apo ushqimin? Të flasim pak edhe për ushqimin. Po si që shë... me ushqim... Po te dija, do thonë ushqimin. Varet edhe me onë se si njësh edhe si person do thonë, varet. Cila është pjata që lup më tepër? A më pëlqenë lasanjat. Po ti vetë nuk është se di të gatuash, do me thonë sigurisht janë prindërit ata që gatuen për ty. Po, por edhe darkave... Mos më thuaj, ditë të gatuash? Po, dhe thonë, edhe darkave, dhe thonë që mami mund tjetë e lohën ose diçka adin, unë nuk pritaj shu. Kapje, boj, qëtë mundën, qëtë vinë, për shumë, shofë edhe në cellar, për shumë, si mund gatujnë, për shumë, një këtë recetë ose diçka, edhe kapje gatuj, dhe thonë. Që gatuhet, për shumë, cili është specialiteti ju të leta qojmë në thonjëza? Kam qef shumë makaronat. Dhe thonë, makaronat, me salce, me mish. I qanë fare, okej. Cëtë janë këngëtarët më të mërzitshëm kur i shikon për shumë në televizion? Mund në thuesh edhe nga Shkodra, nuk ka problem. Po, këngëtarët tre... Shqiptarë të huaj. Mërzitshëm nuk ashtë. Nuk i duron fare. Vetëm këto këngë që janë me, si në thanë, se pohime dhe këshu, që janë shumë popullore, adin që janë... Muzika popullore nuk të bëqena, po? Jo popullore, se po të thëmë një emër që do lucen. Okej, okay, mirë. Sa i ndjek filmat në përgjithësi, DJ Marsil? Filmat... Filmat në përgjithësi? Filmat... Sa shikon filma? Filmat për shumë shikoj, do din... Gati për çdo ditë... Të pëlqen filmat? Shof në i film, shof... Po komedin pëlqen ma shumë. Okej, okay, jetë komedia. Ose në i film, se ka dhe film që janë për shumë për DJ që janë... We Are Your Friends, është... Mm-hmm. është një film që më pëlqen shumë. Edhe flet për jetën e një DJ që është... që ka kënë e ka pas pasion edhe ku arriti. A ke përvuar të miksosh muzik nga kolonat zanore të filmave për shumë duke i bërë bashkë të gjitha kolonat zanore të filmave, po nuk e ke përvuar, mund të jetë një projekt i të ardhmes, ndoshta, ku i di? Kena bua vetëm për këtë këngën e fëmijëve Qingji i Vogël, rimendushëm. Këtën e kena dhe thonë, ky shoku i grupit tha, ata marrim me këtë pjesë për shumë melodijet, vendosim këtë si refren, e kemi miksuar dhe po presim sot të ti rregullojmë ata gjëra do na më hall. DJ Marsil më thua një vit kur e mendon se do të bëhesh vërtet i famshëm dhe a do të ketë kjo famë të bëj pikërisht me punën tënde si DJ? Famë se do të arrij diçka në jetë me këtë punë, do të thonë. Edhe kam shumë dëshirë që edhe kur e kem diçka me dëshirë, thamë se mund të realizohet që me punë edhe... Cili do tjetë viti kur ne do të njohim vërtet ty si një person i famshëm dhe uroj si DJ? Themë se 2 vjet, 1 vit, themë se mund tjenë mjaftushëm. Okej, okay, dhe atëherë do realizohet një intervjis tjetër, sigurisht. Më thuaj pak në lidhje me projekte ndoshta që mendon të realizohet së shpejti, deri në fundin e vitit në base? Atëherë kam një projekt që kam në studio, edhe biles atë thëmë se noshtë nga në nori do të hedhë, do të uploadoj në YouTube. Okej, okay. Dhe fundit, në fejse ditlinje sënde, këtë do të thërrisje si DJ, do më thënë, përveç vetës, sigurisht nuk mund të bëje DJ në fejse ditlinje sënde, apo do të bëje? Atëherë. Mund të bëje. Jo, do thënë, kur këtë ditlinje, ose kur ke një gëzim, do thënë që... familjar ose ku ta di, adin ki qef me shiu, ki qef me këcy aty, adin nuk ki qef me ndajt me punu. Ata familë për shavë ose adin janë të këcy aty, unë kam qef me shku aty, adin. Adhe kur jam DJ dhe thonë, kam shpesh se më thrasin, shoqënia, këshu, venjë për shavë muzikën së fond, adin, për një minut dalë këcej futën për e në të vendi aty. Që për DJ,
Së di, dhe thonë, në është të në shëqnis, dhe thonë, do thras, normal. Okay. Mirë, unë duhet të të falenderoj në këtë intervjis dhe absolutisht të uroj suksese në të ardhmen. Shumë falenderit ju.